Ke patur disa kontrole nga antikorupcioni, ke patur dhe nga ministri gjithashtu, tani, ky është presioni dhe qa është e para? E dyta, pse, jo, jemi, nuk është ta ma pyta, thjesht, e thash për publikon, nuk është pyta direkte, ju e tani pse mbanit atë strahonit njerëz aty, kishit interesa personale, pse nuk jemi rrugë procedurës? Ishte ping-pong, ping-pong. Se kisha pra në procedurë, unë nuk e kisha, nuk vare nga unë, po thotë. Zotë faqë në fillim, nuk e kontabilizoja unë. Më faqë, zotë që rjadë, se... Hila. Unë kam qenë komandant i komandës në mbështetëse. Më është kërkuar të firmosja procedurën e privatizimit të klubit Partizani. Nga kush? Kush ua ka kërkuar? Nga ministri i mbrojtjes, zotë Joketa me Uzo. A më t'i bedhe unë i pyrtja? Po, pa tjetë. Më basë të saj të lutem në gjithë. Po. Dhe unë këtë pronë, këtë pikrish këtë i kam kërkuar në përshkresa, dhe ishë e pishtabit për gjithët, dhe ishë ministrate. Këtu kam kërkuar që kjo pronë para njerë nuk është në kontabilitet dhe për unë një dalë, që këtu dalë jashtë shdo veprimi që mund të bëjë. Pra u shatë i zërët me shafare. E dyta, edhe pse më është kërkuar, pastaj është kërkuar në përmjet tyre kanarë gjitha, kam kërkuar që kjo do zbatojë të shkurdi ministri, zbatojë, bëjë, kërkot zbatojë urë e ministri. Po unë nuk mund të zbatojë a një urdhër që binte ndesh me ligje. Ky është problemi që unë kam gjetur. Dhe ndaj këte e kërkova dhe bëra... Zotë i Gjeji, zotë i më falni, desha të bëj një pytje për të sqaruar publikun me që u hapë kjo temë, se nuk më duket. Tani ju thoni kështu, po, a mund në thoni ju se ajo që ka qenë,